Jo, përshëndetje, shqipet e mia, dhe mirë se erdhët te një lojë pak weird, por thash hajt ta provoj. Jeta e një personi që thirret Cuckold. Mos pa them keq, se pastaj merr këtë kuptim tjetër. Unë jam që ky shqipe poshtë që kjo po supozohet është gruaja jem, edhe ma ka qit mu, dhe me thonë, komon këtu, te shtëpina jeme. Po, dhe me thonë, unë e shqipe jam që ky, një weird, një nerd, që gruaja jeme kanë loj. Po, që ky Zezoki këtu? Qa po po Zezoki? Edhe mas pari, bro, që ta fëminta janë të mintat ku janë? Ah, do me thonë, Cuckoldi po thot, shqipe, ka dalë prej makinës edhe ka bo stretch, kështu, a dhe në që e ben, ah. Edhe po thot ka qenë një dit e gatë në punë. Do me thonë, unë jam që ky personi. Cuckoldi po thot, mirë, po e gjitha kjo që kum punu une, ja vlen për familjen teme. Se gruaja jeme, ka qef që unë me punu shumë. Edhe me nxis po pres me shku mi po familjen teme me shku me po, duna me njëherë me shku me i brenda. Do me thonë, shqipët e mija, une vetëm sa pos na ardh prej punës, pos na punu shumë në punë, normal për familjen teme, ky djali burri po thot. Ha, qëto e pos na telefonin. Që po thot këtu telefoni? Pianist po thot story. On shumë mirë po thot më kon Cuckoldi, ose Taulonti, emrin e ka qështu. Unë e du jetën teme, edhe normal gruan teme e du shumë, edhe normal Tyronin. Tyroni besoj që është fëmija jem. Amo bro, shqipët të mija, jam të bo spoiler për tash. Po duket loja si GTA, veç jam të bo spoiler. Është weird pak. Që me hap garazhën. Bro, inshallah se më del nëjsen pi garazhës. Jo. Okej, mbylle. Ajde përina, shqipët e mija, brenda. Edhe, oh, që fëmija jem? E që kjo është djali jem, po thot Tyroni. Çka bone djali babës? Më ke mund. A është mërë djali jem ky? Okej, do na me mbyll derën se për mos me mujt ky me dal jashtë. Se s'po kam qef me hongër naj qen jashtë, po thot, kur del. Tash? Ku është gruaja jeme e bukur, po thot. Aja duhet më kon diku te dhoma te salloni, te dhoma nejës ose te dhoma atje ku flejm. Nalt. Okej, ej, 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 oh, ej, be, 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 jo, djali jem, djali jem, djali jem, mrena, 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 djali, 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 babës, djali, babës, anena, no, Ish me, ec, ec mrena, o, familjen, ec më, ej, ku, kon të shku, mër ky, mër, o, djali babës, ec më i mrena, mër, u qaj të bon këtu të therrat, u, ku ka me shkel naj kush, ku be kje gruaja jeme be që i len fëmin bre qështu bre, që kjo burri jem, a që pas na dhe ujë këto. Për mi ujë po ecë këma, okej, magjistar ko kështa une. Që s'po i mrena këtë djali jem, uar ti? Ku ko parë, oj shqipet e mia? Ua, nuk di qa me bo, djali, okej. Shqipe, une njëherë pe lon derën qelë, mos po i kjo apet brenda, qa ka këto? Shkej, oh, ku mi mrena, jo, gabim. Do na, shqipet e mia, me shku, me shiku grun teme në loj. Alexa, turn off, turn the music off. E ka nalë këtë muzikën, a Alexa po s'ka bo muzika? Ha, qa ka këtu nëjë sen? Jo, në me garazh, okej. Atë shqipët e mia, na po shkojnë atash lart te gruja jeme në loj. Edhe po, nuk e di ku është, kjo është dhoma e bebës, e Tyronit tem, djalit babës. Këtu është, okej, po rroba diçka. Këtu është banjoja për mu la, okej. Pastaj këtu është dhoma fjetës, besoj, s'muj me fjet tash, po thot se, aha, nuk muj me fjet tash, okej. Këtu është kompjuteri, okej, ku unë ashtu po bojnë shumë, sa sene posta këtu. Okej, mujna alo me marrë, po thot që si. Vetëm 8 janë botë, okej, atë për pojna këtu. Oh, shit! Oh my! Oh! Cuckoldi po thot, qka je të bo? Qysh ke mujti me ma bo mu këtu? Pa mua? Ti e din se une. Gruja mu po më thot në loj: "Kush të ka dhonë ty leje me orë këtu? Kërkush? Për që dënim unë e ty?" Ky Tyroni po më thot: "Kena me pos probleme në që ose nuk hik pi këtu." Pastaj ky Cuckoldi ka thonë: "Okej, që unë ne po dal jashtë", po thot. Tyroni po thot: "Ej, para se me dal jashtë", po thot, "ti mi jep do pare." Cuckoldi, une, pi tham: "Sa pare, mër?" "Krejt", po thot. "Okej", po thot ky, "vetëm mos më lëndo, të lutëm. Edhe di që ti kemi shpenzu paret ma mirë se une." Oh, që mërë këtë para, t'ja dhash kërë në atë atë nalt. No, 0 euro i kam, fuck! Tash po më vërtet kjo gruja në loj, ik po thot pi këtu. Oh, qysh ke mujt, moj, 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 pel, moj. Qysh? Kaka, bro, nuk është normale kjo. Mi ka marrë kret parët ky. E çka ka me bo mërë unë tash? Mër, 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 zoti jo vraft juve mër. Okej. Është po shia që pena. Unë e po them, Tyrone është shumë i frikshëm valla. Më vjen mirë që unë jam nonën ti të mirë, të nkuan. E dëgjova një motor me zot lart jashtë. Ndoshta është busi. Që kjo i bjen që Dëshoni ka ardhur pi shkollës. Dëshoni, ku shon kjo mër djali tjetër? A, qy? Po mër ai djali, ai fëmijë, beba, what? Ku be beba jashtë, që mër beba to ecë. Vesh pak ta këshyri telefonin se që tu po na tregon storyn. Bro, e pe po s'ka re. A pe shini shipe? Dhe me thonë edhe pse ky, kjo gruja në loj po e tradhton kët, ky po thot pelon qashtu qysh është puna, po thot, adin. Sepse herën e fundit po thot që unë e kum dosh me bo, diçka kinë se mi thonë, jo, ane, ma ka nxin synin Tyrone. Kështu që kogja, oh, ej, bebi, bebi, bo, bo, bebush, mo, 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 se po qkel na kerr. Mirë se erdhe në shtëpi, Deshon. Sot është dita jote e fundit e shkollës. Qysh ka qenë? A je i lumtur që e ki tash pushimin veror? 2 muaj ditë. Që unë e di që ti je i lumtur. Deshoni po thot, fuck school! E urrej unë e shkollën. Unë po du me lut Fortnite. Edhe më po du më bërë reper sikur baba jem. Me shpak, si cili bab? Me shpak, sa baba i ka bërë ky? Si cili bab mërë? Po unë si të më përngjoj i që mu mërë tap shurë shak Quaj tjetri, ku ka shku komër aj? I vogli? Okej. Mirë po, pi thom, unë nuk jam një reper. Ky po më thot mu, o, ti si e baba jem, po thot. Ik pi rrugës. Dëshoni po thot, ka shtyn ty rrugës edhe ka një brenda në shtëpi. Ku unë po them, ai është një djalë i mirë, një ditë ai ko mu hap me mu. Unë kam shumë besim. Vetëm du na mja dëshmu atë djalit tem se unë jam një bab shumë i mirë. Ashta e ka pas një ditë keq në shkollë, që të foli me ton. Bro, nuk e di shi pa që mërë ky, që mërë ky, ec mërë ti mre, ec mërë se pa inë të kojshia këtu në shtëpi, po të kidnapon, në i thot, u ku për mu ku je tu shku, më rej, ua, pa një familje bodall be kisha pas be. Vesh pak, a kam këtu edhe një kësi, për me dal në foto. Qa mërë kjo? Me dal në foto. Okej, ajtë se pelon që aty ato. Mënyra që shpo vrapon ky o bro, është të më tregu mu se ky s'është për një grue. Që ato ajo. Aj kuku për mu. Që të folje për me djalin tem, po më nej me djalin, po me djalin tem, okej. Se e pas ka pas një ditë keq në shkollë që shpo shihet. Kuku po më shon. Është pak, më do që aty nalt me lon kamerën shipe poshtë asaj nalt se edhe aty nalt është kjo far energjia s'kam ku me lon. Kështu që s'pelon aty se pastaj nuk po shihen shkruajnat. Ej bitch, më ka thonë. Ndeze të televizionin për mu, se po du me i pa streamerat e mi, po thot që i du shumë. Unë e bi them, okej, Deshaun, a muj me bo nesen për ty djali e mo? Unë e muj me thonë që se që ky, okej, t'ja dhezë me televizorin djalit. Faleminderit kur, më ka thonë. Oh, që në Twitch ka i? Që, që mërë për një me Twitchi? Që e të këshyrë mërë? Cilin streamer mërë je të këshyrë, ej, që e të? Për ta është ai streameri që e një unë njoni i famshëm. Për ta është ja special shipe, kuku, kit, okej. Gjithsesi, ju po thot, ma në fund po thot kam ku unë e tash. Çka me bon tash po thot, s'po di. Okej, çka i nal po thot edhe ti këshyri ata collection që i kam me kësi far funky pop, as di që shu thirrën ky se që ata që i pas ka ky. Dera është e mbyllt. Oh, dera të gruja jam në lojë është e mbyllt. Pse është? Unë se di më bro. Unë nuk e di pse nuk ndahet ky. Thjesht bro, qa Okej. Që ta janë që ta collection shipe që ku ku kanë të gjitha Funky Pops collection. Ej, herdha në shtëpi unë ma në fund. Janë shumë të mira këta Funky Popsat, po them. Vetëm kur i shëm bëjnë shumë happy. E tash, është mirë që unë me hi po thot te në laptop edhe. Me shku në Reddit, po thot. Ah, u bo mromje. Tash duna me shku me fjet në duket. Në Reddit. Bro, në Redditin këtë ata që janë unemployed, pa punë. Prita që du mos po del në sena më jo shipe, thjesht veç pak. A mundesh? A, a po mu i keme i ku dana? Ajo, s'po ban. Okej. Exit. Mirë. Koha po fluturan, unë e du Redditin po thot. Është tash koha për me fjet, ha? Bro, kjo është shumë weird. Tyroni po thot edhe gruaja eme aty po thot janë në lojë. Kanë më konë busy, kështu që unë po thot nuk po du me hin probleme me Tyronin se po më rrejn apet po thot, kështu që ma mirë po dal pi shtëpisë po thot që me me hyp makinë dhe me shku na i ka. Okej, e di ku me shku. Ko me shku të qaj vende që është hap një klub i ri natën. Bro, para mendoni ky qaq shumë po tutë shqipe prej qati Tyronit, sa që pele janë. Unë, për shpak, ta shë, e, djali jem, a loje ti që tua? Nale televizorin. Qu në gjumë, qu në gjumë ma shpejt. Qu më shakëshyre vllavin tënd të vogël, mërsa i vogli nuk e di ku ka shku mërë fa. Nuk e di mërë ku ka shku aj. Ku, ku, kur ta ka kidnapu dikush? Ku është mërë që qëtu diku ke? Ka, ka, para mendoni 0 dollar, s'ka mas qa me ble mërë. Veç pak, veç pak, se di shqipe ma ka kidnapu dikush. Ma ka kidnapu dikush, po unë normal bro se derën qel pelon. Nuk du na shqipe mas pari derën qel me lon mërë bro. Ate pro po hypi në makinë edhe po shkojnë atë qaj klubi. Okej, pas na po më na me shku në zyre, që aty ku punoj, night club. Po shkojna pra night club. Edhe ja ku jemi këtu të night clubi. Po night clubi po po veni thot koka, që ku marr po thot. Që ky klubi vetëm sa u hap. Jam jam shumë eks, jam shumë i lumtur po thot. No! No way! Jam shumë i lumtur po thot që gruaja me ka pranu që na me hap lidhjen tonë. Ka qenë që dy vjet po thot që unë Okej. Ka është më kë krye kështu? Okej. Fol me Mr. Chongin, po thot. Qa me fol me Mr. Chongin, Mr. Chong? Unë jam Mr. Chongi, qa po tan? Ua, pe du një... Një pije, ose më mi thonë po do me ble që të farë uh, club membershipin, hajde ta blejna. Mirë pas kam pare, pe thëmë, a mund është me më një mu. Se po më pyet mu, po thot, a s'ki naj puna? Që shka puna, po thot, ruj paret edhe pastaj mund është me ble, shumë e thjeshtë është, pa pare s'ki sen. A, unë a bën një pije, pra be, o Mr. Chong. A bën një pije. Një pije për thëmë me alkohol. Alkohol, po më nej. S'kena alkohol, shumë keq. A, pa ti sen zotes pas ke mërë qenë mërë. Klub Alfa, është i hapër. Ku, ku, ku ka një sigurim që që aty. Po të bo mërë ky këtu? Qa? Ta vetë cekja? Okej. Nota por Shkoj lartë. O, o, sigurimi. Ky është sigurimi shqipe. Ka me bo mërë këtu? Um, uh, Ej, veç pak nalo që që aty. Ky klubi është vetëm për ata që janë pjesëtarë të këtij vendit. A, a je ti member pjesëtar? Uh, me rrejt po, ose mi thonë jo. Ata rrejmë shqipe? Mos pe afurën? Hajde po, pi thom. Po, normal që ja, po një jam VIP gjithashtu. E, mos më luj mu këtu jaje, po thot, ti si je pjesëtar. O, nuk jam të rrejt, pi thom. Po më thot, nuk, adhen... po thot, po të po të tregoj drejt, po thot, po dukesh si mut. Ti po Bleje po bleje purchase membershipin. Okej, okay, thon, pe ble membershipin, edhe pse s'kam uh, insulte, jam i martu ma din, se edhe njerëz të tjerë më po ma dojnë grun, kështu që ha. Okej, okay, 150 herë për thon çe ku e kije. U, veç pak. U, s'kam unë qash pare. Ik pi thot po Pas muj me i diqisha. No, nuk muj. Veç pak, do, do na me kështu këtu. Se çka po thot. Jo, duna na me bo diçka. Qa me bo mërë tash? Veç me rrej, mos ka mërë që tu naj ku naj sen me vjedh mërë ose mi i bonkës mërë. Veç pak, qa kjo mërë puls? Lifetime access. Për shpak, ta këshu i qonë kjo, what is this? Story? Ja valla s'kam pare, leave. Unë s'kam pare as me ble një bërek, para mendo zero i kam shqipem. Amo, besoj që duna me hyp makinë dhe me shkuar të qaja që kjo si zyre, veç pak që edhe që du ta këshyri se mos po del në sen. Që mujna me bo diçka, qa ka këtu poshtë? Qa në ky ven? Ah, WC, toilet. Oh, që... Shka po thot te Globo Bank për me hap një uh, kësi bank. U me shku mër te Globo Bank i mër. Besoj që duna me dal jashtë pra krejt shqipe se s'është ky veni për mu. Shka në shpi edhe flen, po thot. Okej, dita e dytë. Apo bo, okej, kena fjet, kënë se, a? Okej. Dita e dytë shqipe. Ta shoh gruja a e kanë derën çelta. A, a la mbyll derën e. Okej. Duna me shku poshtë pra. Me këshyra është djali jem këtu dëshoni. Jo, s'koka, po s'ka shku. S'koka iq këtu. Besoj që ka shku ose atje. Ka dal me lujt me shok, se në shkollë nuk është. Që e të bo më këtë flossin, e, këtë dancin Për mi kerrin tam që mërë zbrit pja ty E jo, e jo, shikami po thot këta stilat Dëshon, jo Nuk mund është me kërcy të makina jeme Se më duhet me shku në punë, të lutëm nalo Ti nuk je baba jam, unë nuk dëgjoj ty, o bitch Unë e pi me mos më nervozo, mos të ta thirri nonën këtu, okej? Okay? Okej, okej, që po qetësona. Jo mërë dance-at Fortnite-it tonë shto bo. Po ku që i ka bo Fortnite-it këti, apo s'ka bo trunin brain rot. Okej, shkon punë tash. Se ka me bon sen e tjera po thotën. Ua ti. A mër mër zotit vraf, mër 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 djali jem. Ky djali jem po thot, është një uh, val, valltar shumë i talentum. Nashta antar më po thot ky. Hm. Shkon punë shqipe unë tash office. Po shkojna me punu. E di ku ka me punu, po besoj që punojnë në zyre të Globo Corporation. Globe Corporation, shtu po punoj komune. Kalifornia, të kati 68. Haha, 68. Se kanë bo më mirë 67. U, shefi, ku ku ka tonë prit. Oh. Ku ku që që ja boj ka durve. Ai, po, s'ka me më rej, shqipe më duket. Vetëm pak, ta bëj një foto që shto. Okej, shef. Ku, ku, ku të më thotë edhe ky po të qes pi punës. Oh no. Më ka bërtit. Google! Ti je 37 sekonda me vones! Ku je kon? Ku je kon që 37 sekonda je vonu? 37 sekonda je vonu në punë, a din që do me thonë kjo? Më falë shef. Djali jem. U, nuk po ma nin mu. As nona jote me dek nuk ma nin mu. Nuk ka arsye tim të ky Global Corporation këtu. Unë e s'paguj ty mu konë vonë ti. Okej, zotri, më falë zotri. Një jo nuk është kjo vesh boll me kërku falje. Shefi, po merr frymë thellë, po thot edhe pe, pe drejton kravatën, a din, që po tregon këtu kinse. Okej, kena me të nështa diçka në punë aty. Ka po thu? Okej, faleminderit zotri. Që po më bën edhe një herë me punu, po thot edhe mu bon si produktiv lej, okej. Shkëm punë tash me njerë. O, faleminderit shef, që ma dhaj edhe një mundësi. Duna me shku me punu ma shpejt. Ej, përshëndetje gjithë shokëve të mi, uh, është pak poshtë diçka qëtu. A bën me di pse është fotoja e familjes teme këtu në zyre, a une e pas na qitë në duket. A që tu po punoj komune a? Ju qyrë çka po thot loja shqipe, po në fort po thot për bosin. Pse? Oke, ku a me punu? Ah, unë alë rrim, ajo. Pse që kum punu kinë se dej diku. Nata e dytë. I ke fitu 95 euro po thot në punë sot. Kinë se për një ditë. Nuk është keq, not bad, not bad për një ditë, a din? 95 euro për një ditë është... Po, ko be une... Asha me shku të shke shtëpia tjetër, a muj... Me, me trokit? Askush nuk është në shtëpi, duna me ikë. Shpak, apo mu ike me shku me trokit në dyrë të kojshive, a? Askush s'është në shtëpi. Okej. Po shkojna tash me trokit e gjitha. Oh, që mërë djali jem? Kqyre mër djali jem. Alo jashtë ky ha. Askush. S'po muj me bo pick up be bro këtë djalin me kapa dhe në edhe me qu aty mrena, s'po muj shqipe. Po, thjesht ashtu kështu son djali jem bër. Okej. Mirë mroma, familja jeme, djali jem, Deshaun. Mirë mroma. Këta këshyri, ajo wifi, dera e mbyll. Bro, gjithë mbyll po rri mër vlla. Okej, besoj që kena direkt gjumë. A, që ky? Haj, Deshaun, çka je tu bon? Pse je te dhoma jeme këtu? Djal? Djali s'po fol. Vesh pak prit. Oh, fuck i popsat e mi! Ku janë? Deshaun! Ku janë? Po ti je një burr i madh, po më thot mu, qysh mu ti je tu lujt me kësi lodra të fmive, a? Nuk jenë ata lodra! Oh, ko marrë shumë frymë. Ha më po munona më koni qetë. Deshaun, mu më duen ata. Të lutëm tash kthemi me njerë. Deshauni po thot, oh, une duhesh ti me u qetësu. Ka qenë vetëm një challenge për TikTok. Okej. E ku janë tash funky popsat e mi? Um, nuk e di. Nuk e din? A nuk e din ku i gelon? Jo, këshyr pak po thot. Këshyri pak. U famila. Unë e shqipe s'po muj me kuptu. S'muj me besu my funky pops po thot kanë shku. Kjo është dita jeme ma e keqe e jetës. S'muj me besu që djali jem e ka bon këtë sen. Bro, s'po muj me besu shqipe ky burri po thot dita jeme ma e keqe e jetës o që kjo. Para mendoni dita ma e keqe e këtij është që i ka nuk funky popsat e jo për shembull çka të të ndodh në familjen e tij. E tash po më thot mu mi gjet që ata funky popsat shqipe. A i ke gjetë mërë? Oh my god, qëta s'muj me përkthy. S'muj me përkthy. Unë i thash shqipe kënjëse këti djale qa je tu këshyr kësi streamera vajza, din? E ky tha. Çka? Okej, atë pra Ku mi gjetë mërë unë këta funky popsat? Ky tha janë tha në për mop, tha diku. Ku janë mërë në për mop? Shpak. A duna, mos duna me ja fut gjumër unë në mas pare. Mëre. E, që... A është, a është të kësy ky a? Zezaki. Familje. Bro, ku ka të bo danca? No way! është të bo danca. Okej, është të bo danca o bro vetëm. Është të kësy. Okej, që ku është një funky pop shqipe? Që? Që funky pop? Okej, e kena marrë. Bro, shefe! No way! Se që na duna milon. Pas muj me i brenda me rej këto, a. Okej, vesh pa. E kena marrë dhe me thonë një qasi funky shqipe. Ta ko kanë të fshehura, tash e pashune. Dhe me thonë nuk e di sa janë gjithsej, amo kanë qenë kogja si shumë. S'ka marrë në një dhe në kulëm. Ate ta shikojmë që nej. E dia bashkë këj ta kena me gjeta. S'ka në sen garazh më. Qy, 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 qy. Që? Ha. Okej, e morëm edhe një atë, pra këta besoj që mujnë më konë që nej në për qëto vende ka janë më të në këta shishe me qka janë ata. Shpak të folje me këtë qenin. Okej, ky mi pas ka fshej, shqipe. Mi pas ka fshej mu me qëllim. Okej, vesh pa mos ka qëtu najnë të flaka, jo. Nuk e di sa janë gjithsej. Hajde shkojna lart tash edhe një herë. Që të nalë s'kena mujt me gjetë asnjë. Okej, apo dën me fjet, po thot, po. Po flen shqipe se nuk po di, nashta nuk e kena pa tjetër me i gjetë ato. Dita e tret. Okej. Dita e tret shqipe. Tash besoj apet kena me shku në punë. Po dhe as ku i kalon kjo ato krejt, amo. Shkojna pra në punë, se dita re duna me shku në punë. Ajde. Office. Tu në zyre që shpo shqet shefi s'ku ka të më prit më mua. Ka ka kënej? Shefi! Dera shefit të shqipe. Po thot këtu po shkun që s'bën me i mrena, amo ti mund është me i patjetër mrena në që se dënë. E mbyllt. Bro, para me ndëni shqipe me hi shefit brenda. A dhe të punojna për t'i bëjna edhe do pare. Nota e tret. A pet 95 i ke marrë. Valla shqipe me pas një punë që të pagun 95 ditën, noq. Që i merr direkt ti 95. Po di me bro, këtu jam të trakit, askush s'pe hap. Nuk besoj që është najkush. Ku i ka fshija që ata Funky Popsat mër? Mos po muj mi popi këtu najku. Jo. Na është djali jem shqipe të shëtit. U këna është të shëtit ky. Ke s'besoj që ka naj sen, kështu që apo shkojna pra pet mja fut gjumë. Nuk e di, nuk po ndryshon story, po besoj që story ndryshon shqipe kur i gjojnë që ata Funky Popsat. Gjonë që po shkojnë ditët këtu normale bro, a din sikur tamam si Qysh duhet më konë. Ky son të na tregue se ku i kalon. Bro, i del se kam shqipe ku janë, amo besoj që mujna mi gjetë. Amo pelon për episodin tjetër, se që të episod s'po di, nashta e shikoj pak jashtë video se ku qysh te ka më tregoni ju, apo doni me ja po shqipe edhe pak jetën e këtij, se qysh ka me pas deri në fund. Kështu që nëse bëni që me po jetën e tij deri në fund se qysh po ndryshon edhe apo bëhet nëse comment, like, subscribe. Bye bye.